Reshjet e shiut të ditëve të fundit kanë krijuar probleme të ndryshme në qarkun e Durrësit. Në një intervistë zjeruar për Adrianet, prefekti i qarkut Durrës, Roland Nasto, bën një panoramë të plotë të situatës, duke theksuar se gjithçka po shkon drejt normalizimit. Zoti Nasto shprehet se në krahasim me vitet e mëparshme, problematikat kanë qenë më të pakta. Kështu, hidrovori i Porto Romanos ka mbajtur peshën kryesore të tërheqjes së ujit nga qyteti i Durrësit dhe rrethinat e tij. Prefekti i qarkut thotë se kanalet kulluese gjatë kësaj periudhe kanë qenë funksional, pasi janë pastruar në vijimsi, duke bërë që rreshjet e shiut kësaj here të krijojnë më pak dëme. Ndërkohë, duke siguruar se situata është kontroll, prefekti i qarkut Durrës Roland Nasto i bën thirrje qytetarëve të jenë bashkëpunues, veçanërisht për sa i përket ndotjes së kanaleve. Në ditët e fundit janë shoqëruar me rreshje intensive, duke krijuar edhe problematika të ndryshme në si në njëjtë administrative, si dhe në të gjithë qarkun e Durrësit. Aktualisht si paraqitet situata? Aktualisht situata paraqitet shumë e përmirësuar, duke filluar nga ditë e parë, pra nga data 6, sot jemi data 11. Mbrëm darkët ne kemi pasur një rritje të nivelit të ujrat prurit dhe në lumin e zen. Rreth nga ora 1 e natës ka qenë një rritje rreth 80-90 cm e menjëhershme, një që ka prurë prurit jashtëzakonshme nga amalësia e Tiranës, por duke ditur që të gjitha institucionet në mënyrë të veçantë bashkit me grupet emergjencave civile dhe mjetet logistike që kanë këto grupe në pikat më të rrezikshme të shtratit të lumit e zen, është bërë mundur që lumi Erzen gjasaj kohën nuk doli nga shtati, po arriti pikën kritike dhe sot mëngjes lumi ka filluar të kalojë në rënje. Jemi në një rënje rreth 70% të lumit Erzen, kurse në ishëm kemi një sasi uji të nivelit të lartë. Për sa i përket segmenteve rrugore, si paraqitet gjendja? Për sa i përket segmenteve rrugore, mund themi që të gjitha segmentet rrugore në qytetin dhe qarkun e Durrësit janë të hapura. Përveç sot kemi një rënje sasish gurësh dhe pak dhera në aksin e rrugës Kruaj-Qafshtam, ku bashkia me mjetet e saj po merr gjitha masat për lirimin e rrugës. Kemi një rëshqitje dheu në kthesën ku shkon për në gjiun e Larsit dhe aty është lajmëruar edhe shkreve dhe me njerë po merr masat për lirimin e kësaj. Kurse mbrëm natën është punuar në njësinë administrative ishëm, sepse kishim dy të rrugë të cilat kishte rëshqitje dhe dhe cilat me punën që bërën bashkia dhe mjetet e saj, në këtë njësi u bëjë mundur hapin e këtë rrugë. A ka persona të evakuar dhe nëse po ku janë akomoduar? Ne kemi pas të evakuar rreth 3 familje me rreth 11 persona të cilët janë akomoduar në shtëpinë e pushimit të Ministrisë Brendshme, dhe janë marrë gjitha masat ta, që këta banorë të jenë me gjitha kushtet dhe pasin problem. Po përse përket ndihmave ushqimore, ka pasur shpërndarje të tyre gjatë kësaj periudhe problematike? Ditën e premte nga drejtoria e rezervave të shtetit, ne kemi bërë kërkesë dhe na janë afruar 150 pako ushqimore dhe detergjent për bashkinë Durrës, 100 pako për bashkinë Kruaj dhe rreth 50 pako për bashkinë e Shijakut. Pra janë ndarë nga qeveria paka ushqimore në ndihmë të atyre njerëzve që kanë pasur nevojë dhe që mund të kenë pasur probleme në drejtim të përmbytjes, por kryesisht jo në banesa, por në oborët e tyre. Aktualisht si paraqitet gjendja e hidrovorëve? Gjatë gjithë kësaj kohe hidrovorët kanë punuar me kapacitet plot dhe ne jemi shumë të kënaqur për mbajtjen në gatishmëri të këtyre hidrovorëve, duke filluar nga Ministria e Bujqësisë, bashkitë dhe ndërmarja e ujit dhe kullimit. Mund themi që hidrovori i Porto Romanos ka majtur peshën kryesore të tërheqjes së ujit nga qyteti Durrësit, por dhe nga rrethinat e tij. A kanë bërë punën e tyre kanalet kulluese, kanë qenë funksional? Mund themi që kanalet kanë bërë punën e tyre për arsye duke krahasuar para 3 vitesh me përmbytjen që kemi pasur dhe me këtë përmbytje ne kemi një rritje të konsiderueshme të pastrimit të kanaleve, qofshin tot kanaleve të para, dyta dhe treta. Dhe puna që është bërë nga bashkitë, nga Ministria e Bujqësisë, ka bërë të mundur që ne të jemi sot në këtë gjendje minimale të përmbytjes. Ja, gjithsej kohë ju keni qenë në terren. Çfarë keni evidentuar në raport me pikërisht këto kanale? Pra, ka pranim mbetjesh, atë keni ju një thirrje për qytetarët? Pa tjetër që në shumë kanale ne kemi parë që ka mbetje nga më të ndryshme, ku qytetarët pa ndërgjeshëm hedhin plera, erdhin gjëra të ndryshme, të cilët duke bërë të mundur që neve, pavarësisht kemi bërë pasime të kanaleve, kemi pas dhe kanale të bllokuara nga ato dhe plerash.
dhe me grupet e emergjencës dhe mënyrë të veçantë me ndëmarrjen rruga, e cila ka mjetet e bashkisë Durrësit, bën të mundur që këto kanale të ripastrohen dhe të vazhdojnë funksionimin normal të tyre. Keni ju një thirrje për qytetarët? Patjetër, qytetarët, sidomos në zonat rurale dhe në periferinë e qytetit Durrësit, duhet të kenë shumë kujdes mos të hedhin mbeturina në kanalet e kullimit, por këto mbeturina të hidhen në vendet e përcaktuara dhe bashkia është e mundur pasaj t'i marrë t'i pastrojë. Si pritet situata të vijojë? Mendoj që edhe nga Instituti i Gjeoshkencës dhe nga prurit që po vinë në dy lumet, shikojmë që situata do të vinë në përmisim dhe mund themi që të tre bashkit, që o bashkia Durrësit, e Krujës dhe e Shijakut, janë marrë të gjitha masat me grupet e emergjencave civile, me mjetet logjistike, pra me personel, në bërë të mundur të jenë në teren gjatë gjithë këtyre ditëve dhe po punojnë me intensitet lartë për të ardhur në ndihmë çdo banori apo qytetari për ato kërkesë që kanë qytetarët në ndërgjim qeverisë shtullit ose për të ndihmuar. Nëse do të ketë përsëri rreshje në ditën e vazhdim, do të jetë në kontroll situata? Situata vazhdon të jetë nën kontroll vazhdimisht, neve jemi në teren, masat janë marrë të plota që nga fillimi i marrjes së sinjalit. Menjëherë nga institucioni prefektit është dërguar shkresë pranë bashkive, janë lajmëruar kryetarët e bashkisë, janë lajmëruar njësitë administrative, strukturat e emergjencave, institucionet për të marrë masat paraprake për t'i përballuar këtë situatë. Dhe megjithmonë, puna e bërë deri tashi tregon qartë që qoftë për pastrimin e kanaleve, qoftë për hidrovorët dhe popullata janë të bindur sepse këto rreshje bën të mundur që të jenë minimale në drejtim të përmbytjeve.